non sto for bie bor, në komunë të Elatri, normal bora është, në sasi matë madhe se komunë tjetër të Republikës Kosovës, problemet janë matë madhe se gjithë më tjetër, por, komunë ka qenë pregatitur, kompania ka qenë pregatitur, dhe nuk kemi pas një pengjes gjatë këtyre 2-3 ditëve që ka pas sasi të porës, pati matë madhe se disa herë tjetër. Të gjitha rrugët lokale të cilët të përkasin komunës janë të hapura, përveç rrugës së bashkës, në cilën drejtën me zonë jemi tregu veç u kamionin, për sot të kemi qurë një traktor, në mënyrë se me qurë kamionin, do shta kemi tonë për djetë borë, se për lini probleme të matë në dhamë, sot të kemi qurë një traktor, e kemi angazhu privatisht, në mënyrë që edhe kjo pjesë të rrugës të hapës, ndërsa rrugët tjera jonë të galimës. Ka pas probleme me reselisën prej tunelit dhe në reselisë, djetë është arrejtë mërveqa mes kompaninë, e cila mërë dhe pastrinjë e borës dhe një përfashuzi pshatë të reselisë që ajë nga pastrojë edhe atë pjesë, ta jonë të plikushëm që me quve edhe krypë aty për të tunelit, një që ajë pjesë, ajë pjesë, asaj pjesë të hidhët edhe krypë, një pjesë në shatin kërstisë, është e pa pastrume, për këtu ka qenë problemi i automjetëve në rrugë, diko 5-6 metër nuk e disa, të më dhëmë prej kërstesis po është da i lati, që prapë nuk ka mund kamionin me kaju. Më dhëmë kamionin ka shkume, mirë dhe për ashtë të automjetëve në rrugë, s'ka mund me kaju atë pjesë të rrugës, ndërsa rrugët tjera janë gjitha të kajushme, jam të pastruara mirë, për prezeren nuk ka pas probleme së në të për do më dhëmë gjitha shatër, jam të kalushme pas në pa probleme, tash përveç bashkës e cila sot pastruo, për e dini se në bashkë në numëri valjorëve të është në. Pra, mund të kamë një familje. Por jemi të regu, me e që u kamionin, je bjot që nuk kemi dashtë, por jemi të regu, sot shkon traktori, ndërsa herë tjera, mund të shkoj edhe kamioni, për të ka një rrugë për ashtu se kush ka qenë në bashkë, vendi taj buri është shumë i keqë, edhe është pas problematikë. Kjo është në përgjësi një pasqyve shkurt në gjendjen e rrugëve në teritorin e komunës drejtë, draga është. Kujtoj që edhe në të armën kemi me qenë të pregatitë për ashtu se komuna është e pajisën me tre kamionë, mund të nxaj që njoni me qenë defekt, do njerë për ashtu se nxajnë defekte, por dy non-stop mundin me qenë në lëvizi.